n-am rezistu qështu, veriu me shpall autonomin, edhe këto komunat tjera me pas statusin që e kanë ka komuniteti sërb në institucionet Kosovë. Kjo është një. Dhe çështja tjetër që po diskutohet është ndarja e rajonit në tri fuqi, që janë shqiptarët, sërbët dhe kroatë, edhe këta tjetë me dvogël, dvegjel janë, po me zvoglu. Me nda si që e ka para po nështë atë dikush, ose si që kanë më qenë. E shë një të mundur këtë qështje dhe si... Shka, në tavëllin është edhe kja, në diskutime, abëdin, unë kam dëgju para dy vjetë, kemi bisedu bile edhe me deputetë Sërbisë, të cilët nuk e kanë pas, nuk e kanë thonë pe vetës tynë. Po kjo është diçka që për të arritur atë deri tashme, është diçka këjtë ere. Mirë po, na mujmë me krasu në gjarët që pëndodhin në Malzi dhe në Bosnë, është një problemi madhë. është një problemi madhë që në qofë se ndryshojnë në qëndrime, o Lizi, edhe ndërmerë hapat ajo, Republika Sërbska. Në këtë rast edhe të Kosovës, apo përcilin? Së është problemi, nuk është problemi njohjes Kosovës nga Mali Zi. Problemi është që Sërbia do në të fusë Mali në Zi edhe njëherën, si pjesë ti, si pjesë të federatës, a konfederatës për bashkë. Dhe tani në regjistrimin e popullësisa da kanë me bëqë mësë, që Malazes në udukë që janë 20% e populatës janë sërbë. Dhe në qofë se kështu, kanë problemet e kishës, kanë problemet e politikës e kishës sërbë që janë kriju në Malzi. Ju këne pa që ajë profilja që abithojnë ati e kanë që u me helikopter në Malzi. Më thonë, mesajji është i tilë që kjo është baba jonë dhe ashtu. Ashtu dhe të deka ashtu në zirë të lashët më dha dhe ka dhe sot është debatu edhe në Bosnë, edhe në OKB lidur me këtë qështje. Edhe ai përfaqësuesi ndërkombëtar që është në Bosnë e ka ngritë qështjen që nuk lejojmë ndarën në Bosnë, sepse kështu është arritë marveshka, dhe na nuk për logarisin të marveshjet nërkontare. Edhe për Kosovën, edhe për të tjerë, po përmenojmë qa dojmë na, bojmë, edhe me rëndësi është që na e kemë kushtetutën dhe na e kemë parlamentin e votojmë. Po për tri ditë bjenë parlamenti, edhe vjenë një parlament tjetër. Zotja,